shohi Armaldo kur dëgjon kështu. Po, u hap kën finale, shne. Sa e donte ai këtë e di si ka e këtronja si a fali, nuk ja fali kur që iku edhe tha duve që Oltën dhe Kiarën. Po. Nuk ja harroj. Nuk ja harroj kur iku Armaldi atë që tha duve që Oltën dhe Kiarën po. Tamën për cjallë asi tjetër. Po. Nuk ja harroj kur. Edhe unë si harroj. Për zotë. Ti, nuk ti ishte, qeti. Nuk ishte gjest për... Për qa gjest isha i, aman hike u eliminove, jepi... A kena për cjallë gjithë kënë? Se në atë moment e bën personare, se loj s'kemë. Atë moment konfirmove që ke... Po aji, a ishte i naqori pa parë, më që thoni ju? Pas ty nuk të tha dorën. Po pra, pra ne s'ja harroj. Po dhe ti, më, s'je i thjeshtë. Nuk është që i erë dhe ti apësh dorën, ti vetëm prite aty këshu. Unë qova në kamë dhe gati me dalë, vishë në stopoj. Unë shkova për t'i dhënë dorën. Po, edhe tha, në lo, po, vuni dorën në gjokës. Po, pra, ishtu më bërë një E vetëme që së tako ishte Olta. Asë më ka lëviz. Ti? Po, e kur ike. Më vuri dorën në gjokë, që më shtyrë. Po, më edhe mu. Jo, jo, edhe mu. Dhe për te? Po, pikësht për edhe mu. Asaj, na t'ju ka marrë. A ishte ajo nominimi në toalet. Po, bro. Edhe unë thashë, Armaldi, që më bërë, bro. Jo, tha jo. Dua vetëm Oltën dhe Kiarën. Unë i vikë, i ka që ta, shtë rëzisht e kema. Soli. Pa, ne, nuk e arroj atë. I vetë mi eliminuar. Po, bro. Që u sola shu. Kot. Ua, i kishtë të gjë i gjë, hapi nati. Burë 27 vjetë. Oj, se ju e shifnit vetë që pëse habite, një kur ishte nominima i këtë truri. A burë, i ku nita dhe ky qetësori? Po, normal, da. Asë një problemë? Po, normal. Që unë qetësori asë nuk dohet të takoj, apo da? A me se nuk është i keqë qetësori. Jo, jo, fali shumë keqë ajo. Po, ja, ma ishte të e bo vjetë. Jo, ja, më që tha, që ku ti.